Ish banori i Big Brother VIP Kosova, Labinot Haxhiu, ka vendosur të mos e lërë në heshtje përfundimin e rrugtimit të tij në shtëpinë më të famshme në vend. Menjëherë pas eliminimit, ai ka zgjedhur TikTok-un si arenën e parë për të reaguar, duke sjellë një video që përveç gatimit, përmbante edhe doza të forta ironie dhe disa shigjeta të drejtpërdrejta për ish banorët me të cilët ndau për javë të tëra të njëjtin ambient. Në video, Labi shfaqet në kuzhinën e shtëpisë së tij, në një atmosferë të qetë, por fjalët e tij ishin gjithçka tjetër veç se të buta. Teksa merrej me përgatitjen e ushqimit, ai ndaloi për të bërë një koment që lidhej me higjienën, një temë që duket se e ka shqetësuar gjatë qëndrimit në reality show. Që 8 javë që isha brenda frigoriferit tim këtu në shtëpi tani po i vjen era, u shpreh ai fillimisht, për ta kthyer menjëherë batutën në një thumë të drejtpërdrejtë. Erë si banorët aty brenda që nuk laheshin nga 5 ditë. Deklarata, e thënë me tone ironike, u interpretua nga ndjekësit si një kunjë e qartë për kushtet e bashkëjetesës në shtëpi dhe për disa prej banorëve në veçanti. Komentet në rrjet nuk vonuan, me shumë ndjekës që e morën me humor, ndërsa të tjerë panë si një vazhdim të tensioneve të mbetura pezu nga loja. Por momenti që mori më shumë vëmendje ishte ai kur Labi përmendi rivalin e tij më të komentuar brenda shtëpisë, Labinot Rexhën. Marrëdhënia mes dyshes u karakterizua nga përplasje të vazhdueshme dhe debate të ashpra, të cilat shpesh u bën pjesë e diskutimeve në prime dhe në rrjetet sociale. Duke ironizuar, ai tha: "Bleva diçka që i mungon Labinot Rexhës, i theva 2 vezë në sy", një batutë që u perceptua si aludim për mungesë guximi apo qëndrimi, sipas këndvështrimit të tij. Edhe kjo fjali u shpërnda me shpejtësi në rrjete, duke ndezur sërish diskutimet mes fansave të dy kampeve. Nga toni i përgjithshëm i videos, duket se për Labin eksperienca në Big Brother VIP Kosova nuk është mbyllur ende emocionalisht. Ai la të kuptohet se ka shumë gjëra që nuk janë thënë gjatë qëndrimit në shtëpi dhe që tani jashtë saj ndihet më i lirë t'i shpreh. Në fund të videos, ish banori paralajmëroi se shumë shpejt do të realizojë një seancë pyetje përgjigje me ndjekësit e tij, ku premton të zbuloj prapaskena, mendime të pathëna dhe detaje nga përditshmëria në shtëpi. Kjo ka shtuar edhe më shumë kuriozitetin e publikut, i cili duket se është gati për një tjetër kapitull pas Big Brother VIP Kosova, këtë herë të rrëfyer pa filtra nga vet Labi. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.